Just imagine the life with us together, we two. Just imagine all of our dreams coming true. Parehati, Ska Energy. Nisë ditën siç duhet, është koha për të karikuar nëpërmjet fuqisë së një gjumi cilësor. Besojini rehatin e gjumit tuaj produkteve Dormeo. Nga katalogu i gjerë, ju prezantojmë setin më të ri me jastëk, jorgan dhe një çantë organizuese. Ky set vjen i zbukuruar me një dizajn të veçantë 3D+, shoqërohet edhe me dy ngjyra, zgjidhni mes modelit të gjelbërt dhe të bardhë. Seti Dormeo është i mbushur me mikrofibrat e avancuara Well Sleep. Ato shquhen për cualitetin e tyre dhe për aftësinë e përshtatjes me formën e kokës dhe të qafës. Jastëku ju siguron mbështetje dhe rehati gjatë gjithë natës. Jorgani i lehtë në pesh vjen i stampuar edhe me forma të veçanta. Ju mbështjell dhe ju mban ngrohtë. Fibrat me veti vetajrosëse ofrojnë freski dhe pastërti për një kohë shumë të gjatë. Qepja unike bën që mbushja të qëndrojë uniform në brendësitë të jorganit, duke mos krijuar shpërhapje të pakontrolluar. Plus, ky set vjen edhe me një çantë praktike, e cila bën të mundur transportimin lehtësisht. Kështu, në çdo udhtim që do të shkoni, do të keni me vete një pjesë të krevatit tuaj të pazëvendësueshëm. Seti Dormeo është i trajtuar me materiale antibakteriale, anti-grimcave të pluhurit dhe antimikrobeve. E gjitha kjo, fal një teknologjie speciale, trajtimi me Clean Effect. Besojini rehatin e gjumit tuaj produkteve Dormeo. Zgjidhni setin e ri me stampime 3D dhe materiale ultra cilësore të lehtë në peshë me veti vetajrosëse, jorgani, jastëku dhe çanta organizuese. Bëhen tuajat në ditën botërore të gjumit me 40% ulje të menjëhershme për vetëm 5390 lekë. Ndërsa për përmasën dopjo, do të merrni çmimin më të mirë për vetëm 7790 lekë.